Lista me dëshmitar dhe me të pandehur janë analizuar rrëth 120 pajisje elektronike e rrëth 1266 armë të pajisje të tjera dhe kemi siguruar me qindra dokumente që përmbajnë prova kritike për këtë qështje. Gjatë jetimi kemi hasur në disa sfida të rëndësishme duke përfshirë bashkëpunimin ndërkufitar dhe shtërësit në gjërmimin e fondeve të shpëlarjes e parave dhe përdorimin e teknologjive të avancuara për përfshirjen e aktiviteteve kriminale nga ana e akuzuarve. Megjithatë, për kushtimi ynë për ta ndriçuar këtë rast deri në fund ka qenë shtytësi kryesor që na ka mundësuar të tejkalojmë përgjegjësinë. Ata akuza përfshin 45 persona që kanë pasur role të ndryshme brenda këtij grupi kriminal, duke filluar nga organizimi, drejtimi i aktiviteteve terroriste deri tek financimi dhe shpëlarja e parave. Ndër të akuzuar të kryesorë është edhe individi me pozitë kyçe si udhëheqës i grupit Milan Radojçiç, i cili ka luajtur rol të rëndësishëm në koordinimin dhe veprimtarin kriminale. Në kuadër të hetimeve kemi bërë 10 kërkesa për bashkëpunim juridik ndërkombëtar, duke përfshirë vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shtetet e tjera, të cilat kemi arritur të sigurojmë dëshmi të rëndësishme. Këto kërkesa kanë qenë thelbësore për të zbuluar rrugët e financimit dhe për të siguruar provat të cilat ndihmojnë në ngritjen e kësaj aktakuze të fuqishme. Gjatë këtij procesi kemi realizuar sekuestrimin dhe konfiskimin e njëstër pasurive që përfshin pasuritë lëshme dhe pasuritë palëshme, të cilat përfshin prona, automjetet e blindura, aparatet e gatshme dhe llogari bankare të cilat dyshohet se janë fituar nga aktivitetet e palëshme, si dhe janë konfiskuar mbi 1266 armë pajisje të tjera sipas procedurave të parapara për konfiskim automatik. Ky veprim ka për qëllim të parandaloj përdorimin e këtyra asete për aktivitetet e mëtejshme kriminale për të goditur struktura financiare të këtij grupi kriminal. Sa përket veprës penale të shpëlarjes e parave, kemi zbuluar se fondet janë transferuar nëpërmjet rrjeteve të ndërlikuara financiare duke përfshirë bizneset të regjistruar në emër të personave të tretë dhe investime në pasuritë palëshme. Gjërmimi i këtyre parave ka kërkuar një analizë të vëllësishme financiare dhe përfshirjen e ekspertëve të fushës. Nga kjo të akuzë, presim të gjithë të përfshirët në këtë rast, të mbohen përgjegjës për veprimet e tyre, dhe kjo përpjekje nuk është thjesht një betejë ligjore për përkushtim dhe mbrojtje të drejtave të qytetarëve tonë dhe për të siguruar që ligji dhe rendi respektohen në çdo cep të vendit. Presim që ky rast të shërbejë si një paralajmërim për të gjithë ata që mendojnë të shkelin ligje dhe të rrezikojnë sigurinë publike në vendin tonë. Në këtë pikë dua të shpreh një mënyrë të veçantë nga për policinë e Kosovës, e cila ka luajtur një rol jashtëzakonisht në hetim të këtij rasti. Falënderim të veçantë kanë oficerët tanë të përkushtuar që kanë punuar për mbi 14,000 orë punë pa u lodhur dhe duke mbledhur prova dhe duke siguruar se të gjithë të përfshirët këtë rast të dalin para drejtësisë. Gjithashtu falenderojmë të gjitha organet ligjzbatuese të përfshira këtë rast, kryeprokurorin e kësaj prokurorie, zyrën e prokurorit shtetit, ushtruesin e detyrës së kësaj prokurorie. Gjithashtu dua të shpreh falënderim të veçantë bashkëpunëtorëve të mi dhe bashkëpunëtorëve ndërkombëtar që kemi pasur në këtë rast, duke respektuar gjithmonë të drejtat dhe zbatimin e forcimit të ligjit në Kosovë. Në veçanti, dua të falenderoj ekipin tim dhe të gjithë bashkëpunëtorët e mi që me profesionalizëm dhe përkushtim kanë ndihmuar në ndjekjen e këtij rasti deri në ngritjen e akuzës, ku pa mbështetjen e tyre dhe angazhimin e tyre kjo gjë nuk do të ishte e mundur. Një falënderim i veçantë shkon për media, të cilët kanë qenë të kujdesshëm dhe të përgjithshëm në trajtimin e këtij rasti. Falenderojmë për vëmendjen tuaj të vazhdueshme si dhe për rujtjen e konfidencialitetit të informacionit gjatë fazës së hetimit. Ky bashkëpunim ka qenë thelbësor për të siguruar që hetimet zhvillohen pa ndërhyrje dhe për ta mbrojtur integritetin e procesit hetimor sipas kodit të procedurës penale. Ne i bëjmë thirrje për bashkëpunim të gjithë qytetarëve. Nëse kanë informacione që mund të ndihmojnë këtë rast apo raste të tjera të ngjashme, të inkurajojmë ata që të bashkëpunojnë kush me organet ligjzbatuese sepse mbështetja e tyre është thelbësore për suksesin e këtyre përpjekjeve për ndërtimin e një shoqërie të sigurt dhe të drejtë. Faleminderit për vëmendjen dhe për kushtimin që keni pasur për këtë rast. Ju falenderoj shumë edhe kryeprokurorin Isufaj edhe prokurorin Avazi për informata që shpalosën para jush. Edhe njëherë në emër të prokurisë speciale ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj në këtë konferencë. Më lejoni që këtu të mbyll punimet e kësaj konference. Ta këmiru bashkim në takimet e radhës. Edhe njëherë tjetër. Kryeprokuror, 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 k
Unë sinqerisht po kërkoj mirë kuptimin e juaj, arsye pse ne së dhemi para juve, ju thash edhe në këto qëllimin tim, ke pas shumë kërkesa, shumë interesit madh për këtë rast, ne sot më te për hirë edhe të opinionit, por dhe t'juve, dulem para jush me tregu ata që mundem me tregu edhe ata që mundem me thonë për këtë fazë procedurës. Na lejonit ju them se e kemi parasysh edhe prezumimin e papajtësisë, nuk mundem të flasim kur gjë më tepër. E tha edhe prokurori çështjes. Unë mendoj se akt akuzat punon mirë, është punon mirë profesionale, vështërsitë kanë qenë të mëdha. Po shpresojmë që kemi bë punën më të mirë që kemi mujt edhe kemi ditë. Edhe një herë ju falenderoj shumë. A besoni se shkaku është diku tu pas parasysh se është akt akuzë dhe mungesë dhe e dim që ata vetëm 3 persona janë të arrestuar për Bajnskën dhe ndoshta kanë ndikuar presionet politike, siç kemi pasur deklarimet e ndryshme të kryeministrit dhe të ndryshme institucional të tjerë që ndoshta me ungjit akt akuza më shpejt se sa që e keni menduar apo diçka tjetër. Kjo është vetëm përgjigje që unë do ta jap. Ju informoj se prokuroria speciale nuk merret fare me perceptime ose me paraqitje të askujt. Dhe ne nuk komentojmë deklaratat e askujt, jemi institucioni pavarur me kompetencë dhe përgjegjësi për ndjekjen e personave që kryejnë vepra të ndryshme penale. Ju faleminderit shumë. A ka prova se Serbia ka ndërtime drejt me drejtësinë e Bajnskës? Faleminderit. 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 Faleminderit.